Zonja dhe zotrinë të nderuar, përshëndetje, uroj mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. 4 qendra të veçanta shëndetësore të cilat u ngritën përgjatë bregdetit të Durrësit për t'u shërbyer pushuesve të shumtë kanë pritur më shumë se 7000 vizita. Një personel prej 16 mjekësh dhe ndihmës mjekësh ishin në gatishmëri 24 orë në ditë për çdo urgjencë që mund të paraqitej nga turistët vendase të huaj. Në përfundim të sezonit veror, këto qendra do të mbyllen për t'u hapur sërish vitin e ardhshëm, ndërkohë që eksperjenca e përfituar pritet të sjellë përmirësimin e mëtejshëm të shërbimit. Gjatë sezonit veror në gjithë hapësirën bregdetare që mbulon drejtoria rajonale shëndetësore qarku të Durrësit, duke filluar nga Gjiri Lalzi deri te Proja Gajt, janë dhënë rreth 7500 vizita mjekësore në të 4 pikat ambulatore të ndihmës së shpejtë, me një masatare rreth 700 deri në 800 vizita në javë. Sipas drejtorit Kristo Huta, në të gjitha këto pika ka pasur në gatishmëri 24 orëshe një personel për 16 specialistësh mjek dhe infermier, të cilët kanë ofruar ndihmën e shpejtë për urgjencat gastroenterite, djegjet nga dielli, pickimet nga insektet si dhe mbytyjet në ujë. Gjatë këtij sezoni ka pasur disa të mbytur, por që kanë ardhur kryesisht nga infarktet e psuar nga ndërrimi i temperaturave, hipertensioni e tjerë, ndërsa është arritur që të shpëtohen rreth 25 të rrezikuar të tjerë. Ne tash po vim drejt fundit sezonit veror dhe në një bilanc para prak mund të themi që hapja këtyre ambulanceve ishte një risi shumë pozitive për qytetin e Durrësit, po dhe në përgjithësi për në gjithë Shqipërinë për sezonin veror, në ndihmë të turistëve që u vendos apo tuaj. Dhe në Durrës u hapën 4 pika të tilla, siç e dini, në Shkëmbën e Kavajës, në plazhin tradicional, në Curila dhe në Gjirin e Larzit. Dhe mund të themi në total afërsisht çdo javë në të katër ambulancat janë bërë 7 deri 800 vizita, të cilat një pjesë e cilave kanë qenë raste të rënda. Do thoja që vizitit kryesisht kanë qenë gastroenteritet që predominonin në moshat e rritur apo kryesisht në moshat fëminore, por ka pasur edhe djegje nga dielli apo pickime të ndryshme nga insektet nga peshqit, por ka pasur edhe gjendje të rënda që kërcënonin jetën, siç mund të jenë mbytyjet apo smundjet të tilla të cilat pacientët që shkojnë, persona që shkojnë në plazh i barti me vete, me smundjet kronike, si mund të jenë smundjet e zemrës, apo probleme alergjike të rënda, domethënë, të cilat ky lloj shërbimi, duke qenë shumë pranë këtyre pacientëve, ka ndihmuar dhe në shumë raste ka shpëtuar dhe jetë njerëzish. Në shërbimin e shpejt mjekësor që u është ofruar pushuesve vendase të huaj, kanë ndikuar edhe furnizimi në kohë me medikamentet e mjaftueshme mjekësore. Pas përfundimit të sezonit veror të këtij viti, medikamentet e papërdorura do të inventarizohen dhe magazinohen për të përdorur verën e ardhshme, thot doktor Huta. Krahasim me vjet, si vjet përgatitja ka qenë e para përgatitur, domethënë të gjitha pajisjet që duheshin për ambulancat e reja u bën në një periudhë më përpara se sezoni veror, gjithashtu edhe blera ilaçeve u bën në rang kombëtar për të gjitha qendrat që do hapeshin në gjithë Shqipërinë nga Ministria e Shëndetësisë. Të gjitha këto pajisje, medikamente, domethënë, të cilat janë përdorur gjatë kësaj periudhe, me mbarimin e sezonit veror në 31 gusht, do të inventarizohen nga qendrat shëndetësore për të pasur përsëri në vitin që vjen. Përvoja deri tanishme sipas Hutës do të shërbejë edhe në të ardhmen për të përmirësuar strukturat e dhënjes së ndihmës së shpejtë në të gjitha zonat bregdetare të Durrësit të preferuara nga pushuesit. Një dhuratë e veçantë nga piktori mirënjohur Ibrahim Kodra ruhet me fanatizëm nga të afërmit e tij në Durrës. Një mbesë mjeshtri të madh të Penelit mori prej tij si dhuratë një pikturë të veçantë. Ndonse sot ajo nuk jeton më bashkëshorti dhe djali e saj e ruajnë atë me shumë kujdes, pasi është një pikturë e cila u kujton atyre dhe vizitat që ata shpesh bënin në Itali për të takuar të mirënjohurin Ibrahim Kodra. Në qytetin e Durrësit ndodhet një prej punëve të piktorit të shquar Ibrahim Kodra. Ajo gjendet në familjen e Shabane Radoveshit, gruaja të cilit, Akile Kodra Radoveshi, ishte kushërirë afërt e mjeshtrit të madh të Penelit. Ata i kishin ruajtur marrëdhëniet shumë të mira mes tyre duke shkëmbyer edhe vizita në Itali e Shqipëri. Piktura, derisa mbylli sytë e ndjera Akile para 3 viteve,
qëndronte në dhomën e saj, por padyshim që ishte pjesë edhe shijeve të shoqit, Shabanit, i cili ishte tifoz i flakt milanez e që i kishte rënë në sy edhe Ibrahimit, kur kishin shkuar në San Siro për të parë një ndeshje futbolli. Për këtë arsye më pas, piktori i madh kishte vendosur që kushërirës t'i bëjë një dhuratë të rrallë, pikërisht Paolo Maldinin në vaj. Kur kam qenë 90 vjetë në Itali, ma ka sjellë të pikturë. Ju e solli vetë në Shqipëri? Jo, na dha neve, na dha me vetë edhe. Përse ju dhuroj pikërisht Maldinin? Maldinin që kam qenë tifozë i Milanit unë, si tifozë i shmenur i Milanit. Edhe, për që kam qenë tifozë i shmenur i Milanit, më dha këtë pikturë në Maldinit. Djali i Shabanit Iliri, edhe ky piktor që jeton në Itali, e për disa kohë ka marrë edhe mësime nga mjeshtri i madh Ibrahim Kodra, flet mbi vlerat e kësaj pikture. Unë kam pas fatin një fjalë të jem në studinë e Ibrahim Kodrës, të shoh pikturat e Ibrahim Kodrës, të flas me Ibrahim Kodrën. Më duket rrike. Ti marr mendimet e Ibrahim Kodrës më fjalë për profesionin që kam dhënë, piktor. Për pikturën e Paolo Maldinit, unë kam gjen shumë i sodisfasum mi vjen përke sepse Shaba, baba im i fjell, ka qenë tifos dhe është tifos i Milanit. Për këte mi fjell ngella i abitu kër e i adhami, i fjell me autografin e vetë. Piktori i madh Ibrahim Kodra ka qenë i njohur për lidhet e ngushta me vendlinjen e ti. Ndërkohë, si pas poetit të madh francez, Paul Eliard, Ibrahim Kodra njëhet ndryshe edhe si primitivi i fundit i një civilizimi të ri. Besimtarët e shumë të muslimanë në Durrës kanë falur këtë të premte namazin e xhumas. Kjo është padyshim falja më e rëndësishme javës e cila i shërben besimtarit për t'u afruar akoma më shumë me Zotin. Në këtë të premte besimtarët u njohën me domosdoshmërinë që ka njeriu për të kuptuar Zotin dhe detyrimin që njeriu ka për t'u drejtuar Zotit për çdo problem apo nevojë. Besimtarët musliman janë mbledhur sot në mjedisë të xhamisë së re në Durrës për të falur namazin e së premtes, ndryshe i njohur edhe si namazi i xhumas. Dita e premte është një ditë e veçantë për besimtarët musliman, sepse ata mblidhen së bashku për të lartësuar krijuesin e tyre, e këtu nuk ka dallime racore apo kombëtare, dallime në pozitën shoqërore apo financiare të besimtarëve. Të gjithë të barabartë, të gjithë bashk në të njëjtën xhami për të njëjtin qëllim. Për këtë arsye, sot shumë besimtarë të gjitha moshave ishin mbledhur në xhaminë e re për të kryer lutjen më të rëndësishme të javës. E premtja për muslimanët është e dobishme dhe e bekuar një herazi, pasi i jep besimtarëve emocione të mëdha. Me shumë besim tek Zoti dhe me një devotshmëri të rrallë para krijuesit, besimtarët janë falur e lutur për më shumë begati, harmoni, paqe e lumturi mes njerëzve. Dita e xhumas, ashtu sikur se çdo moment i rëndësishëm i besimit fetar, i orienton besimtarët drejt solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë. Deputeti Demokrat Flamur Noka ka zhvilluar disa takime me banor të fshatrave të zonës Sheshtavecit, ku është përqendruar në vështërësit me të cilat ata përballen. Vështërësi këto që kanë detyruar mjaft prej tyre të largohen edhe jashtë vendit. Sipas Nokos, rreth 7000 banor të Kuksit, kryesisht të rinj, janë larguar për një jetë më të mirë, pasi nuk ka asnjë shpresë në këtë qeveri. 7000 banor të pashpresë të miruar, pas një dritë jeshile për të ardhmen, janë detyruar të marrin rrugët, ka shtuar Noka. Deputeti i Partisë Demokratike i Qarkut të Kuksit, Flamur Noka, shoqëruar dhe nga kryebashkiaku i ri i Kuksit, Bashkim Shehu, u takuan me banorët e fshatrave të zonës së Sheshtavecit, të cilët kanë përjetuar një eksod masiv të familjarëve të tyre. Banorët u ankuan për kushtet e vështira të jetës që i kanë detyruar të rinjt të largohen, duke lënë në shtëpi vetëm të moshuarit. Se unë nuk mundem me ambe, jam i aperum në zemër. Nuk mundem me dalë të dera të jeti. Nuk e dihaj, po përja thonë. Po përdi që kjo, unë që do bëjnë. Kus në shumë e? Unë që do bëjnë, kus ma thotë, kus ma jep këtë përgjigje. Po s'ka siguri jo Flamur, se i punë s'ka, gjonë s'ka, ku të tiram me nalon t'i pleqe që si kemi merë t'i pleqe. Edhe kanik. Kemi ikë se siguri në Shqipëni në nga nuk o. Di pleqe jemi, një në ndere mshiri me hekër mrena, tjetër në ndere mshiri jashtë.
se nuk e di kush se qishe ku, siguri nuk ka në Shqipni. Në në shi avaj me tre caut, di gjem e një caut. Në në shi e me caut, ka ik se s'mund t'ke vartej me një pension bre, asistencën e pat, jahu e që një shtahinjë. Mirë ke një 7-11, 15-11, mirë ke pensione, me bukë se një ngopë ke bra flamurë. Së në sinat zëtët me sigura bukë në gujësë. Provi me si ndë skina, mbalim pak kompira, pak thekën, kompirat së në shiten. Gjemë kanikë në migrim, e na që nuk si në të zonë vendë se këta në thënë tikin, këta në skojët e jesë bukë së kina me hungër. Këtë rinja ka i, këtë katë ndi ka i, kina mbe që, mosha juën. Njërësit është që këshu se është bëjë që kë problem, kanë fillu edhe marrën edhe këshu me listë pa pagujtë dhe me thënë, është bëjë që kë listë këshu si e gjatë, po... është lista këtu që është që marrin këshu, marrin përgjithsisht ushqimore, këshu vaj, sheqer, makarona, miell. Ndërkohë, deputeti Noka u shpreh se ky është realiteti në fshatrat e Kuksit, krejt ndryshe nga sa propagandon Edi Rama dhe ministri i tij i brendshëm Sajmir Tahiri. Sipas Nokës, rreth 7000 banorë të Kuksit, kryesisht të rinj, janë larguar për një jetë më të mirë, pasi nuk kanë asnjë shpresë në këtë qeveri. Nuk a tha sa ata largohen kryesisht për mes Shkupit dhe Prishtinës për shkak të kostove më të lira. Gjendja dhe realiteti këtu në fshatat e Kuksit është krejt ndryshe nga që e reklamon qeveria. Këtu njerëzit janë të pa shpres, i dëgjuat vetë banorët se qëfar thanë, qëfar kusht që shkanë. Ky është një realitet i dhimshëm. Dhe si pasoj e këti realiteti, kësaj pasigurie, si pasoj e papunësis, e varfris, e skamjes dhe mjerimit, dhe qka është më e dhimshmja, si pasoj e humbjes shpresës nga ana e rinis së këtyre zonave dhe banorve përgjithsisht të këtyre zonave, kuksianët janë detyruar të braktisin plejt, familjet dhe të marrin rrugët e gurbetit, sepse këtu shteti nuk u ka ofruar asnjë gjë. Edhe ato dy prodhime që i prodhojnë nuk kanë patur asnjë mundësi të shesin. As mundësi punësimi, as ndihmë për krahje nga shteti dhe janë njerëzit në mes të katër rrugëve, të braktisur dhe të harruar. Kjo me dhimbje pastaj i ka detyruar të marrin rrugët e gurbetit. Në rast se Edi Rama dhe ministri i tij Tahiri këto zona, këto fshatra i quajnë në Greqi, dhe banorët që kanë ikur nga këtu, që janë rreth 7000 kuksian, mendojnë se janë banorët që kanë ikur nga Greqia, ky është realiteti i mashtruar, mashtrues i tyre. Realiteti që jetojnë kuksianët është ky që po themi. E vërteta është kjo, 7000 banorë të këtyre zonave të pa shpresë, të pa bukë dhe të pa asnjë dritë jeshile për një të armë, janë detyruar të marrin rrugët. Partia Demokratike ka akuzuar qeverin për fshehje të dhënave zyrtare për financat publike të muajit korrik duke konsideruar mungesën e transparencës si thellim të abuzimit. Këshilltari për financat në Partinë Demokratike, Dorian Tiliti, në një deklaratë për media të premte në shpresë mungesa e transparencës në këtë drejtim është thjesht thellimi i abuzimit dhe mburimi hajdutërisë masive në tatime dhe dogana. Qeveria vazhdon të fshehë të dhënat zyrtare për financat të muajit korrik, edhepse zyrtarisht këto të dhëna duhet ishin publikuar në datën 20 gusht. Informacionet paraprake tregojnë se muaj korrik është sërish një gërshetim i dështimit me korupcionin dhe të ardhurat nga dogana dhe tatimet janë shumë poshtë se sa vetë plani qeverisës. Mungesa e transparencës në këtë drejtim është thjesht thellimi i abuzimit dhe mbulimi i hajdutërisë masive në tatime dhe dogana. Kërkojnë të fshehin këtë grop financiare, që u kushton çdo qytetar shqiptar, me aksione propagandistike, por në fund të fundit, janë shifrat ato që vlejnë
dhe jo lafet. Muaj i korik është sërish dramatik në mbledhin e të ardhurave, ku mungojnë para në buxhet, për rrugë dhe shkolla, për qera dhe kopshte, për rritje pagash dhe pensionesh. Por ky muaj nga ana tjetër, është gjithashtu një parajs për kontrabandistët dhe klientelin e qeverisë të cilët shmangin detyrimet, të cilët ndajnë parat me zyrtarët duke shtuar luksin e tyre dhe pasurinë. Partia Demokratike e denoncon me forcë të mungesë transparence këtë përpjekje të dëshpëruar për të mbuluar korrupsionin dhe dështimin. Partia Demokratike ka një plan për zhvillimin e vendit, një plan që konsiston në uljen e taksave, barazim para ligjit, luftë ndaj korrupsionit dhe transparencën e plot të financave të Shqipërisë. Ulja e eksporteve shqiptare në muajin korrik dhe rritja e importeve ndikua në rritjen me 23% të deficitit tregtar krahasuar me një vit më parë. Sipas Institutit të Statistikave, importet e mallrave gjatë korrikut arritën vlerën 52 miliard lek, duke u rritur me 10.6% në krahasim me korrikun e vitit kaluar dhe 6.5% në krahasim me qershorin e këtij viti. Ulja e eksporteve shqiptare në muajin korrik dhe rritja e importeve ndikua në rritjen me 23% të deficitit tregtar krahasuar me një vit më parë. Në muajin korrik, eksportet e mallrave ulën me 2.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, duke arritur në vlerën e 22 miliard lekëve. Gjithashtu eksportet ulën 7.6% krahasuar me një muaj më parë, qershorin 2015. Sipas Instat, importet e mallrave në korrik 2015 arritën vlerën e 52 miliard lekëve, duke u rritur me 10.6% në krahasim me periudhën korrik 2014 dhe 6.5% në krahasim me qershorin e vitit 2015. Deficiti tregtar në muajin korrik arriti në 30 miliard lek, duke u rritur me 23.0% krahasuar me korrik 2014 dhe 20.3% në krahasim me qershor 2015. Ulja vjetore e eksporteve 2.6% në korrik u ndikua kryesisht nga grupet minerale, lëndë djegëse, energji elektrike me minus 7.8%, materiale ndërtimi dhe metale kanë kontribuar me minus 0.9%, prodhime druri dhe letre kanë kontribuar me minus 0.2%. Në ndryshimin vjetor të eksporteve ndikim pozitiv dhan grupet tekstile dhe këpucë me plus 3.4%, ushqime, pije, duhan kanë kontribuar me plus 2.2%, makineri pajisje dhe pjesë këmbimi me plus 0.3%. Në ndryshimin e rritjes me 10.6% të importeve ndikim më të madh në korrik dhan grupet kryesore në ndryshimin vjetor të importeve si makineri, pajisje dhe pjesë këmbimi që u rritën me plus 4.8%. Materiale ndërtimi dhe metale me plus 3.7%, ushqime, pije, duhan me 1.2%. Komuniteti i Rom në qytetin e Gjirokastrës vijon të mbetet grupi me problemet më të theksuara ekonomike dhe sociale, pa punësia e lartë i ka detyruar ata të ndërmarrin veprime nga më të ndryshmet për të siguruar bukën e gojës. Një pjesë e mirë e tyre kanë improvisuar një treg përgjatë njërës prej rrugëve të qytetit, ku shesin kryesisht veshje të përdorura. Por vendi është shumë i përshtatshëm dhe pavarësisht kërkesave të vazhdueshme, bashkia e Gjirokastrës ende nuk ka caktuar një vend posaçërisht për ta. Banorët e komunitetit Rom në Gjirokastër, të përqendruar në lagjen periferike Zinxhira, përballen me shumë probleme të cilat vështirësojnë edhe më shumë jetesën e tyre. Përveç kushteve minimale të jetesës të cilat nuk plotësohen, banorëve të këtij komuniteti duhet të sigurojë edhe vendin e punës, pasi instancat përkatëse për mbrojtjen e këtij komuniteti nuk kanë ndërhyrë prej kohësh. Disa pjesëtar të komunitetit Rom janë vendosur në një prej lagjeve të qytetit dhe tregtojnë mallrat e përdorur me çmime të lira për të siguruar jetesën. Zona ku ata janë të vendosur është e mbipopulluar nga makinat dhe nga kalimtarët, kështu që tregtimi për këta njerëz bëhet shumë i vështirë. Ata pohojnë se prej 5 vitesh ndodhen në këto kushte, pasi edhe pse kanë kërkuar mbështetje, fjalët e tyre kanë rënë vesh të shurdhët. Ku do ham gutu pim, ja vemi në Greqi, marrim ata të vjetër, ja. Punojmë atje, çfarë do bëjmë shkreti, ja. Me mecën kam gruan, fëmijë me mecë, çfarë do bëj për ti? Sa kohë jeni këtu? U kemi të gjithë 5 vjet kemi këtu, ja.
bashki keni kërkuar ndihmë? Më kërkuam nuk na dha. Ti na dha këtë vend ku arin këtu? Ku arin, ha? Ku do ku do betim ne vet? Është ashtu është. Puna. Ku do vemi? Ku do vemi shkreti, ha? Ne duam të marrim zërin ndonjë lek. Po s'ta lejnë makina, tipin latë e prishin ato. Me legi kemi, si kemi ashtu edhe neve. E vam në bashkje, për sot i zona bëj bashkja. Të nabili këtë rrugun, 2-3 orë, 4 orë, gjenë 11, të nabili rrugun, makinave. Ajo, ta një zdo bëhet, nuk e dime të asne. Tregtimi i këtyre mallrave duket se është vetëm ja mundësi punësimi për këta banor të këti komuniteti, të cilët janë të vendosur në një prej lagjeve periferike të qytetit prej shumë kosh. Pavarësisht se burimet natyrore të ujit nuk mungojnë, fshatrat e zonës së Ribranshtit prej afro 4 vitesh tashmë vuajnë si mungesën e ujit të pishëm, ashtu edhe të anti përvaditje. Vetë banorët e zonave atje thonë se janë bërë investime të ndryshme për ujësjellësa dhe kanale, por uji vijon të mungoj. Ata presin që me ndarjen e rejave territoriale, duke qenë se tani janë pjesë e bashkisë së Perenjasit, gjërat të ndryshojnë. Në shumë njësi vendore dhe fshatra në qarkun Elbasanit, banorët vazhdojnë të ngrejnë me shumë shqetësi mungesën e ujit të pishëm dhe atë të vaditjes së tokave bujësore. Në fshatin Katjel, në rrethin e Librazhit, ky shqetësim vazhdon të jetë prej 4 vjetësh, edhe pse banorët e këtij fshati furnizohen me ujë të pishëm nga dy stacione pompimi, nga i Rajcës dhe i Malit, përsëri nuk kanë ujë për të pirë. Me shqetësim banorët thonë se me ujin e pishëm ka abuzime, shitje të palishme dhe madje në disa raste përdoret për të vaditur tokat bujësore. Këtu ndodh një dëgurit të përveçant, ku njëra familje vadit me ujtë të pishëm, ku në dërkot të tjerat s'kan as për të pirë. Qa është më të për problem të të ju? A keni ujtë për vaditje? Po, kemi, po nuk komandohet më regu. Një vadit bushin të tjerë s'kan për të pirë ujtë. Kanalizimet i ka bërë shteti, ujtë s'ka. Pisliqet, ja. Ku shë përdoru në për vaditje? Ujtë e vaditje në skutu e përdoru shëqata e ujtë. Ska asë një pikë ujë, asë funizohet fare që nga qatana. Po me ujë të pishëm? Për të vendor njëri nuk ve? Po ujë të pishëm? Ujë të pishëm s'ka bërë vaki ka që kur është dhe në funksion nga Selo Bogdani kjo e ujë që u fut ujë të qatanës me ujë të maliton nuk ka bërë vaki të vite me ndër preje. Tani kë vidhet. Tashmë fshati Katjel do të jetë pjesë e bashkisë në Prenjas. Këtë situatë banorët e këtij fshati ja kanë ngritur edhe kryetares të re të bashkisë, e cila ka premtuar zgjidhjen e menjëhershme të tij. Tjetër tragjedi në detin Mezdhe për klandestinë, dy anijet e të imbushura me rreth 500 emigrantë nga Afrika dhe që ishin nisur drejt Italisë janë mbytur pranë brigjeve libiane duke shkaktuar më shumë se 200 të vdekur. Një zyrtar nga qyteti Zuvara, prej ku ishin nisur anijet, thanë se në bordin e njerëz ishin rreth 400 persona. Sipas autoriteteve, shumë prej tyre ishin bllokuar në ujë dhe nuk mundën të shpëtonin. Rreth 200 emigrantë dyshohen të zhdukur pasi një anije është mbytur në brigjet libiane. Një zyrtar i sigurisë tha se anija kishte më shumë se 400 pasagjerë në bordin e saj, shumica e të cilëve vinin nga vendet afrikane. Roja bregdetare libiane ka bërë të ditur se deri më tani ka mundur të shpëtojë rreth 201 persona nga anija në fjalë, e cila u zbulua në situatë rrezikshmërie larg brigjeve të Zuvaras në Libi. Prafërsisht 127 persona janë kthyer mbrapsht në qytetin Portual, në një ambient paraburgimi për emigrantët ilegal. Mes të shpëtuarve ishte edhe Ayman Talal nga Siria, u mbytëm në det, thot ai. Varka ishte në kushte katastrofale dhe shumë njerëz përreth nesh humbën jetën. Roja bregdetare e Libisë na shpëtoi, zoti i bekoft. U detyruam të merrnim këtë rrugë, e cila quhej edhe si rruga e vdekjes, por tashmë besoj se do ta marr emrin varri Mezdheut. Një ditë më parë të paktën 51 trupa u gjetën të bllokuar në një tjetër anije shumë pak milje nga brigjet libiane, gjatë një operacioni tjetër prej të cilit u shpëtuan mbi 430 persona. Një anije suedeze e cila është aktivizuar në misionin Frontex të kontrollit kufitar nga Bashkimi Evropian, zhvilloi operacionin në fjalë të shpëtimit, si dhe i dërgoi trupat e pajetë dhe të mbijetuarit në brigjet e Sicilisë. Më shumë se 70 trupat e emigrantëve të vdekur unëzorë në një ditë më parë nga një kamion i braktisur pas zbulimit nga forcat e ndihmës së shpejtë në një autostradë në lindjet Austrisë pranë Hungarisë dhe Slovakisë, bëhet e ditur nga një zëdhënës i Ministrisë jashtme austriake. Një vlerësim fillestar raportonte për rreth 20 deri në 50 të vdekur pas zbulimit makabër mëngjesin e dieshëm. Kjo shifër u komunikua nga zëdhënësi Aleksandër Marakovic, pasi ishte shumë e vështirë pas avancimit të dekompozimit të trupave.
Numri i trupave të gjetur në kamionin e braktisur në një autostradë të Austrisë është edhe më i madh nga sa u mendua fillimisht. 70 kufomat e mbyllura në mjetin frigoriferik me të gjitha gjansat janë imigrant, por verifikimet vazhdojnë. Autoritetet austriake ndërkohë po përpiqen të përcaktojnë nëse vdekjet kanë ardhur si pasojë asfiksimit apo kanë ndodhur që përpara se trupat të vendoseshin në kamion. Fillimisht u mendua se mjeti mbante 20 deri në 50 viktima, por numri i fatkeqeve rezulton të jetë edhe më i lartë se kaq. Trupat në proces de kompozimi u zbuluan të njëjtën pasi policia dërgoi disa efektiv të kontrollonin kamionin e ndaluar në anë të autostradës A4 që çon për në Vienë. Mendohet se personat brenda tij duhet të kenë qenë të vdekur prej gati 2 ditësh, e ndoshta asnjëri prej tyre nuk ka qenë gjallë në momentin kur mjeti kaloi kufirin austriak nga Hungaria. Ekipet mjekoligjore kanë punuar përgjatë gjithnatës për të ekzaminuar trupat e gjetur. Tani përpjekjet e forcave të rendit janë përqendruar tek gjetja e shoferit dhe për këtë qëllim policia austriake po bashkëpunon me atë hungareze. Kamioni mban logon e një kompanie slovake shpezësh hyza, e cila pretendon se prej kohësh nuk e ka më në zotri mjetin e fjal, ndërsa blerësit duket se nuk e kanë hequr markën e saj. Sipas Hans-Peter Doskozil, shefi i policisë së provincës Burgenland, ku u gjet kamioni, thosë ai ishte i tipit frigoriferik dhe kjo nuk është zgjedhja tipike trafikantëve për transportin e refugjantëve. Kamioni me targë hungareze mësohet të jetë larguar nga Budapesti mëngjesin e së mërkurës, me 10 emigrantë larguar nga vendet të përfshira prej konflikteve në lindjen e mesme dhe Afrikë, janë përpjekur të hynë në Europë këto muaj të fundit. Një pjesë e tyre u paguajnë shuma të majme paranësh trafikantëve që t'i kalojnë në kontinentin e vjetër ilegalisht. Në samitin e zhvilluar me udhëheqësit e Ballkanit në Vienë, kancelaria gjermane Angela Merkel u shpreh thellësisht e tronditur nga gjetja e kamionit me trupat e pajet, të cilin e cilësoi një lajm të tmerrshëm. Ky është parlajmërim për ne që ta zgjidhim sa më shpejt ngërçjen e emigrantëve në frymën europiane, që do të thotë një frymë solidariteti, u shpreh ajo. Dyset viktima nga përmbytjet në Korenë e Veriut është ky bilanci që bëjnë të ditur mediat koreano-veriore pas rreshjeve të dendura që vijojnë pa u ndalur prej shumë orësh, mbi 11.000 persona janë detyruar të braktisin shtëpitë pas lajmërimeve në media për evakuim në kufi me Rusinë dhe Kinën. Përmbytjet në Korenë e Veriut kanë shkaktuar deri më tani 40 viktima. Mediat koreano-veriore raportojnë se shirat e furishëm vijojnë pa u ndalur, duke shkaktuar përmbytje masive dhe dëme të konsiderueshme. Mbi 11.000 persona janë detyruar të braktisin shtëpitë pas lajmërimeve në media për evakuim në kufi me Rusinë dhe Kinën. Ende nuk është për llogaritja e dëmeve të shkaktuara deri më tani, apo se çfarë impakti do të kenë këto përmbytje në ekonominë e vendit, ndërsa kjo është cilësuar si katastrofa më e rëndë e shekullit. Disa qytete u përmbytën nga shiu që ra vetëm për 3 orë, pamjet e transmetuara nga televizioni shtetëror shfaqin njerëzit që ecin me ujit në rrugë, apo automjetet të mbytura dhe që merren para nga uji i rrëmbyer. Autoritetet në Kinë kanë bashkëpunuar me Korenë e Veriut në kufin të mes dy vendeve për të evakuar afro 500 turistë. Në fillim të gushtit, një tjetër stuhim e të tilla për masa shkaktoi 21 viktima. Të nderuar teleshikues, edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu. Ju kujtojmë se televizionin tonë mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në ato të zonës së plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen e kushtuar ndajemi këtu bashkë. Mirupafshim.